Ditën e sotme përfaqësues nga Partia Socialiste, Partia Demokratike si dhe Lëvizja Socialiste për Integrim kanë dhënë opinionet e tyre në lidhje me listat e hapura. Dy bashkëkryetarët mirëpritën propozimet tona, diskutuam së bashku edhe në gjëra specifike të atyre që kanë neve kemi deklaruar dhe ajo që është shumë e rëndësishme, të dy së bashku ata u shprehen me atë që po që ju që na keni sjellë në tavolinë do të jetë pjesë e dokumentave mbi të cilat neve do të marrim vendimet. Do të merren shqyrtim nga komisioni për t'i dhënë një përgjigje këtyre shqetësimeve që me në fund fare të gjende në zgjidhje praktike të besueshme dhe funksionale dhe jo thjesht propozime të cilat duken mirë mbi letër dhe në fund fare kanë efekt pak ose mundet të çojnë në drejtim që procesi zgjedhor të mos ketë besueshmërinë finale në produktin. Kështu që më besoj që komisioni do ketë mundësi të shqyrtojë të gjitha këto të çështjet. Jemi në kohë që debolizimin ta bëjmë sepse kemi rënë dakord edhe me përfaqësues të shoqërisë civile, të cilët janë gatshëm të kontribuojnë në trajnimin e personave përfaqësues nga administrata publike, nga mësues etj. Me radhë profesione si këto, të depolitizuara, të cilët mund të ta bënin më mirë se ç'e bëjnë përfaqësuesit e partive politike. Po do të qëndrim ka. Partia Demokratike për fat keq është kundra. Pse do të bëhet për listat e hapura? Nuk ka të bëjë vetëm të hapura të mbylla. Është çështje e administrimit të procesit që komplikon procesin dhe nuk bën pjesë në çështje që ne do shqyrtojmë në punën e këtij komisioni. Listat e hapura nga propozuara nga ne kanë pasur një qëllim: përmirësimin e kualitetit të përfaqësimit në nivelin më maksimal të tij. Sigurisht nuk mund të ketë kushte të pakapërcyeshme, por tavolina duhet të jetë gjithmonë e hapur për të diskutuar, pasi tavolinat e mbyllura nuk sjellin progres. Tavolinat e hapur për mendime dhe alternativa, jo vetëm nga partitë të rëndësishme parlamentare si Zgjedhësia, por edhe nga partitë që nuk janë parlament, besoj që i bëjnë mirë procesin, nuk i bëjnë asnjë dëm.